Të ndërruar miq, tash kom hi në live stream me një lajm shumë të mirë për familjen Donçi. Lajmin e mirë do ta dajmi bashk, do të presmi, e kam një befasi. Dhe ju kisha lutë ta shpërndani këtë video, se është shumë lajm i madh dhe shumë lajm i mirë. Edhe këtë radhë donatori nuk është tradhtor, po përshëndeti shumë i vjen, shpërndani këtë video. Tash do vjen një lajm shumë i madh për familjen Donçi. Se na bojmë vepra, se neve njërzit nga kanë besun dhe nga besojnë, do të vime lajmin e malë brenda shumë pak kove, do të akzojmë familjen, do të akzojmë familjen, Donçi, Arsim Donçi, të kësha lutën që të më kyqysh të ashti, se e kam një lajmë të mirë për familjen tuaj. O të më pengu edhe në punë faktikisht, po duhet me dalë në pa usë, shkak se sakrificë është me lëbu për dikonin, po sot ka njerëz të mirë, edhe kjo bot ka me rrotullue. Po presë edhe pak, ju lutna njerëz të vullnetit mirë shpërnda në këtë video. Nëse Ergashi për shëndetje. Arsim Donçi, hajde! Hajde Arsim, hajde! Hajde Arsim, një befasi shumë të madhe. Vetëm një sekundë. Kadir për shëndetje. Lajmi i mirë do të vijë pas pak, një befasi për familjen Donçi. Edhe një sekundë. Për shëndetje legjend Kadir Morina. Po hajde o Arsimo, hajde se kam një lajm të mirë, hajde mos u bani smet, për shëndetje. Të ndëruar miq, jam të dashtë me tentu me lidhë dhe njerë familjen Donçi. Kësaj radhe nuk ka më tradhtia, për shëndetje Ismet dhe Kejtve. Tash do të vjen një lajmë shumë i mirë. Një lajmë i mirë shumë për familjen Donçi, të cilët s'po ma qojnë kamerën, janë lodhë dhe këto për mërzijave, për parim iftari për shëndetje. Po hino Arsim, o hino Arsim, live shka i të bonë që të nejna. Po hino burë në tonë, hajde se une për juve, po du të dhe taksin me mshilën. Pazë, pazë. Pazë, zotin. Ska faj haqia, se nuk di. Të ndëruar miqë, pas shumë peripecive, pas shumë traftirave, pas shumë gjonave të këshia që janë të bo, familjes tonë që s'po foli moj individa, se s'po du as individa, si që asa të më interesu, heq. Une kam një lajmë shumë të mirë për këtë familje, të e sot të më kyqët. Unë ju kalzova parë zi tash 10 minuta jam të shku në spital me dërzu e një asi prov edhe thash kyshme. Po po presmi të ndojmë lajmin e mirë për familjen Donçi që bashkë me juve. Dhe ju këshaftu e që të më bashkangjitin i kejt të ashti për me ly shpijen, se po ju tregoj një zhjo që e kom siguru kulmin. Dhe kam siguru e, se si janë familja këtu, kam siguru e një donacion anonim me vlerë 1500 euro. Shpërndane këtë video. Në këto momente, po hajde Arsim o burë që dhejna, tja këshku me mjellë patligjona. O, po dhe ndër prej të telefon. Me ne bo Allah me katëri, po në ndërprej telefonit i shka. A, Allah të ko, katë me katë. Ki shoqën tonë e Arsimin edhe familjen që ti ngatë, a i një kejtë që ti? Po, që tu kejtë ngatë jem, që tu e ofër të jem, që tu ngatë dhe me tha ofër me e janë. Po në dygjoj. Unë e kam një lajmë shumë të mirë për familjen tonë. Alloj, që përblir ty e dhe shokën tonë atë denatorin, pa e me. Po ku pe diti që është ai donator? Ku pe diti? Shumë shpejt? Jo, në nuk po dikur që po unë po o problemi për që donator të tu shumë është ai kia loj. Aha, okej pro. E di shka Gaxhi? Folja me këtëri. Pas shumë tradhtive që tu kam bëhe, një shok, një njeri madh i humanizmit në katerën dhe anonim,
Dhe anonim po fulmi, ngomi ish kam të thonë, anonim dhe Po. zëzëm, ti personi mi jo përmejnë emni, ka vendosë që Po. me të ndimue, me një shumë prej 1500 euro për kulm. O, Allah Allah jetë është për shpërblim, bletë, Zotë është për bletë, shpërblim, Allah e Allah, që era bilohet e me qenë ka këzu shpërblim. neve këtë ditë. Edhe ty që ka këzu. 1500 euro, ki edhe të prica ti për diçka tjetër, se kulmi na i na morë vesh 1300, 1500 euro për mi mbulue këto gjona që i kam premtu njerëzit edhe si kanë kryje. Ibrahim, Sa ti? përshëndetje, falënderoj shumë, Allah përshëndetje, jetë shpërblim, Allah jetë falënderoj. shpërblim, shpërblim. Pra, Allah jetë shpërblim. donacioni është i sigurt, edhe nuk ka këthim brapa, kur të vje puna të kulmi, une i qoj personi, i qonë pare direkt në emën të arsimit, 1500 euro, edhe pastaj, qofë si ka nevoj, edhe me paketa, kena me qëti në shpi, ka dirë falënderoj shumë, Po, ka dirë po. Morina Arnosh. Pra, të nderuar bashkëdhetor, për mi aplaz zemrën dushmanëve, para një gjysë ore kam bisedu me një njëri të madh të humanizmit, s'është me rëndësi, o shqiptar, zemër shqiptari ka, dhe më ka shkrujtë dhe më ka bo me vaj, me të vërtet, unë kam qajt nga shpyrti për shkak se ai Allah njëri është i madh, shumë i madh për mua edhe për keq shqiptarinë. Pra, Allah e ru. Agaxhi, Po da ka kaze. 1500 euro. Allah e shpërblet. S'mdalin. Shpal ma shumë. Fal, fal. Allah e Ses. shpërblet atë njeri. Zotë e shpërblet. Allah e Allah shtë në atë mirat. Ja rujtë zotë i thmija. Ja rujtë familën. E rujtë Allah i pejtona shërë, pejtona kaderë dhe rujtë Allah i. Allah Deshëm. zotë. 1500 i ka qu i bëv 30.000, ja bëv zoti. 300.000 ja bëv zoti. Ej, ban. Ej, ban, aj. Aj, ban. Se Aj, në ban. ka këzu neve, faktikisht që neve në ka këzu, se na jemi kontinu shumë që së bët mujna me ja bo olin, po që qënë Allah e qënë zemrën e Allah e shqiptarit e qënë zoti, a që i besu shumë të Allah e i kom shumë po latina, Të me nderuar slimoni këto qoftë shumë e i bon. miq, dashamir, të vullnetit mirë, du me ju tregu që i kam siguruar në këto momente 1500 euro për familjen Donçi, për shkak të padrejtësive të mëdha që ju kam bërë kësaj familje. Aty hyn edhe kulmi dhe gjona tjera nuk është problem se shka hyn kryesorja. Falënderoj Kozja i nderuar, Allah është për 1500 mirë. euro. 1500 euro për bacin Haxhi dhe Allah familjen e është për tij. mirë. Amin. Nuk kam më Zotë shumë është për shka me mirë. folën. Allah është për mirë. Zotë është për mirë. Allah e ruajt. O Allah Zotë. Allah Zotë. Ruaj atë njeri. Ruaj atë person. O Zotë. I shohë Allah e 300 milion euro ja jep. Ja afron. 300 milion euro i shohë ja afron Zotë. I shola, ja jep, keve shokve tonë, shka ka kontribu, Allah e ka 300.000, ka 30.000, ja vafron gatë, mrena notës sontit. Shola e fshon Allah e. Ata që Amen. ka kontribu për neve. Kejtë shok të to, pa morë prasysh, kejtë shok të to. Shka janë? Edhe ty e. E kejtë shok të to, Allah e jam një moft, Allah e jam në cëft, të në atë mirat, jam në cëft, të në atë mirat, jam dhoft. E jarujt familjen, jarujt. Zotë jarujt me të në shakan shpejnë. Me familje, me rakejt, me fëmi. Se na jem zushëm, jem shumë, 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 Amen. jem zushëm që. Mo, për ma zushëm nuk kem kushkojmë la mo. Se na, njerë për njerë, kem zushëm, po ydhëm, apet ydhëm, po apet jemi kontë pajtu me alojnë që, e nuk kemi ydhëm me alojnë. Nuk kemi ydhëm me alojnë, se alojnë e qënë. Thashtu edhe ma erë, thashtu që alojnë, ka me qu me emër të alojnë. Pa e quni me shlimon zoti, e me na dojnë e me zotë, me na dojnë kashim, me na dojnë, nuk jetë, që dishtë e Allohi, ti se beptor, edhe Allohi se beptor, që dishtë e Allohi, na i qoj që Allohi që donator, zotë ishë për bleft, Allohi Allohi shtë të natë mirët, e Allohi shë marë Allah, marë zotë. O zotë, zotë e Allohi, që edhe shu që janë gjëtohë të të ngu shumë, edhe kjo është gëzu, vështë besë zotë, e ka unë që kjo që du në këtu po zomë, a e që Epja kamerën, epja kamerën. Folë pakës, edhe ti po që kite me puri dhe si. Selam aleikum, baska drej. Aleikum selam edhe për hajër ju koftë, kulmi ju sigurue. Faleminderit shumë bo që ka drejt. Valla për të kalë zajt drejt, kështu adin qysh me vullnet. Se ka i hera dhe qështu që përvezohen, qështu që përbon nuk o të mormi, valla bila që di jam smu. Po që përdo në Allah, ja për të përmisën punën. Allah jo rujt, Allah jo shpërbleft, Allah ja vlasht. Ka silë shqipa që ka drejt, edhe që ti personi
Nuk më më refuzu se është njëri i mirë zemër, muslimoni ko ka konë. Për që ta thmi, nuk e ka shkru Zoti me me të pashpi, po elhamdulillah që Zoti a petë sjeli, se nuk e kum dita në gjia më ka zëjnë aton, vala ka gjatë dyqysh adin nuk kumë mërësin, te di si qysh si non mo, ta shaj që Allah e qënë a petë, Allah me vanu anon për me harru nuk harron, po që di si Zoti a petë, Allah i e rujt jara Bilalimin, me shoqe, me vlad, me non, me bab, me krejt Zoti a dhasht, s'kraj neve që na ka gëzu, po mbas teje, se bep ti, Allah i është i mirë jara Bilalimin, Allah i shala edhe shok të tu tirun Zoti, i të në fëqia, që ata që kanë shtrit dorën për që djallë, Allah i rujt jara bej, së të dimon. A ban me ta boni lutje se baba i ka ndru jetë, ta është edhe jam mërzit shumë me boni dua për babën e vetë, se baba i ka Po, vdik. Po, të kësha lutë. Allah i shala për na të botë pijepju në duan, na shta më ngonë bëllë mirë. Allah i abuf gjenetin, jara Bilalimin, maj madhi ko është furduz. Maj madhi gjenet. Allah i aqof qatë bab, e ja letoft, natën e vorit pja soj ditë që ka hinë. Natën e vorit ja buf, zoti drit, e ja buf, këjt dukat, e mërmer. E Allah i eruf për denimit vorit, e ja qovë në gjenet. Allah i është i malë. Zoti është i malë, se qëta të lutjet e mija, zoti kam i pranu. Valla billa, që të po thome, edhe thuj e që mëse ki gale, pa dyshim ato e ka. Edhe këta Allah i eruf, bo që ka drejt që, Ai më shpo për na i shpute. këtheni vullneti, për zdyti për na i këtheni. Ai më shpo Ta më shpute. bëthet zemra për na i këtheni vullnetin. Allah i është përblif me të tonat. Me të tona ty, shok të tu, e që të që ka babën, që i ka ndru jetë, Më shpo Allah i shpute. shola e me shërof të mësë mërzitet, Allah i për gjenet tu jara Bilalimin, Allah i për gjenet tu jara Bilalimin, tu i, se Allah i në gjenet Amin. ka me ta qu, me dua në fukares, me dua në fukares ka me ta qu Amin. zotin në gjenet, se Amin. ke dhonë shprejsa do, fukareve, qështë ta ka dhe zemra me 1500 euro, ato jam pare, nuk jam pak. Ato jam Amin. pare, nuk jam pak. Allah i është përblef me të tënat mirat. Allah i është përblef që më për vëllnetit nuk po dhe që a me forse që shukur po më vinë o mision të mira, me thmije, me krejt. A di që shim të gëzu, pasha dine i mund të Allahit, pasha Allahin. E ishala Zotë ishë rahmet në tymve, në trup tymve që mo, ishala marë Allah, e ndreqe që kje shpi, e rrugullohet që kje shpi, e që tymve thmive, e që kanë shtri dorën, e kini shtri dorën, ku më thonë, edhe po thamë, e kini shtri dorën, dorën e kini shtri për që ta thmi, e kini shtri, kini shtu rahmet, kini shluhe, rahmet, kini shtu, e pas ka shluhe rahmetin e madhe, dhe kjo me 1500 euro, këto Shumë jënë pare, pare. Allah e eruj, pare Valoj, janë, po që ka dri, pare janë, më të rejme 1500 euro janë pare janë, shumë të kështu dikush. po të Dikush kanë zi që ndikëson. dhone, edhe ku më lut, ku më lut, jo veç që pëthëm karshi, po valla bila ku më lut, veç që shala kryhet puna, edhe që të kina me hinë qatë shpi, ki me po vetë bo që ka drejt. Far lutje ku me bo të aloj, për që ta njerë që nuk me malojnë të janin me i kërkonejt, ki me po dhe vetë, ku me bo doa, qatë shpi ku me i, ku me bo doa, kini me po vetë, vetë kini me po, far doa ku me jodhon edhe halo, halo, ma shumë ku me jodhon doa. Dhe që të admi që pindraqni. Falënderoj shumë për këto fjalë të mira. Vetëm pak, Qa? e jap fjalën pas ta gjej. Të nderuar miq, për parimi fitori 1500 euro në një muaj ditë duhet me punu në Gjermani, zoti është për blef këtë vllah. 1500 euro për juve të vini kyç me vonesë. Na i kanë rresh notën një mik shumë i shtrenjtë, i imi një njerëz që kam respekt, po tham pin tokë deri në qiell. Po, bila. Paret do të dërgohen kur të mrim të kulmi. Unë i kom thonë ati pa u stresue dhe basi asgjë më shumë nuk kam e thonë se jam edhe unë me emocione, po të kalë zë drejtë. Edhe ti je me unë si unë, Sebep edhe ti që je i lartë. jam i lotë shpirtënisht, po të kalë zë drejtë për këtyve njerëzve, po Allah i kalon shumë njerëz mira, përshë, unë po thamë Po, që dhe, më shumë, po. Allah e pra shpërblet unja, ato, zhut i Allah. për fond,
Dhe më thonë kulmin Ismet Kismet për Kurban Bajram do të hynë djalin në shtëpi të re, thot Ismeti. Inshallah për Po, me amin për këtë emër të fjalë. Allahut. Për krejt atyve që më keni gjithmonë gjithë dhe më keni bështetën, do t'ju tregoj për fund që nga një donator anonim, kemi siguruar 1500 euro, pra e kemi siguru kulmin dhe tica mungesa që i kena pasën, dhe kismet mërkurën, puna do të filloj për ndërtimin e shtëpijës e Arsim Donçit, dhe ju thëj që të nga bashkangjiti edhe për gjona tjera, për shkak se kjo familje e meriton. Vati Agjip, për fund për të e fjallën ti se une të ashti du të koncentrona pak në punë, se po, edhe po për të drejt, o të mpengu, edhe në punë, po jam të bo për i zotë zotit, për të kanë të drejt, kështu që jam të po që nave, edhe nuk jam të gjonë edhe ratë me punë, u po për shkak për hirë të alloj që ke hinë këto punë, edhe s'do të lenë alloj kesh të yek, me emër të allojt, nuk do të lenë kesh ki shuke, ki jerani, ki shuke, ki jerani, alloj ishë problem, të tonat ishë problem, vlozën e motra, e familët, ata që i kanë, alloj është problem, shaj kanë gjollë, alloj, ja rujtë, shaj kanë dekon, alloj, ja me shërëpt, alloj, ja qëpt, në vend hojrit, në vend mirë, në ljullat gjenitit, ja qëpt, alloj. E aji, shoku, aji donatori pa emër, mos mos ditët për bobë, morrave, si paska vdek boba, alloj, gjenet, ja qëpt, bobën, alloj, ja me shërëpt, bobën, me shola me të mira, me tona të mira që do në alloj, vetëm alloj që i tos, dhe na nuk mujna me disë në që i shosh puna, që i që mi konë, po me lutje, tona, të ti pranuat edhe ati t'i shka të ti pranuat, kosh, shumë vitët që i pranuat. Alloj është përblift, të tonë ju është përblift juve. Se do të bëhet mirë, të mërkurën në kësë metë, së vila më thatë do të bia që i a gje, e na me emër të alloj do t'i jopëm me shpyr, do t'i jopëm zërë, se ju vështë sylën me lënë me ponuë, Po na kena milon zër, ketë me thmi me ketë, ketë me thmi të bukër, kena milon zër me afru me bloka, me ka ketë, edhe vetëm të ta qëmë ma shpejt për pora për pjetë. Do shisha të shisha përpënohet. Edhe do shisha porët e kontrobuzve ku po shkuen. Ku janë të shku porët e kontrobuzve? Vetëm pak e fshiva një koment, kjo është shoku jem që të gjyru porët, është miku jem, ki këtu i ki porët 1000% garantume. Apo nin? Qashtu, faleminderit. 1500 euro i kitë garantume. Shumë faleminderit. Preja lojt, prej te dhe preja tina donatorit. Shumë faleminderit. 1500 euro i kije, kur të vend punat e kulmi, por tak t'i qëj, emni zguzon mu përdor, emni zguzon mu përmejn, as ti, as pa, as kërku që i qi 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 O të i quni i përson për i të alojt, na jem të i ditë që o të i quni i përson për i të alojt, nuk o të i quë për me bore kloma, sene, nuk o të i fujt ato sene, po të i quë për fukaro, mi ju ndimu fukaro, mi qitë selamet, alojt qitë alatën selamet, jera bilohu lemit, që kur e vlatë e mi që mi qitë selamet. E dhe ato alojt qitë selamet, e rujt për valonit, e rujt për i tëra të qijave e rujt, për i tëra të qijave e rujt zotit. Vazhdojmë punën urime për hajrë ju koftë, ta është i këna mërri i terin kulm, ta është i në kanë metë mulli mërrejna dritarët rryma njerë qështone edhe vazhdojmë në tonë. Basja gjë, une të përshëndes nga pëllësia zemrës, të ndëruar me shkëni 1500 euro, i këna sigurue për gjona tjera dhe terin kulm, kulmin e këna bojë bugjet kulm për me mos mu ngarku donatort, shtu që ta është i vazhdojmë me dyrë dritare, edhe me ly mrejna shpijen edhe ka kada njerë të qeshmi kur të mërimi ati bisedojmë. Falende shumë, Baki Edrizi, amin për të fjallë të mira, notën e mirë nga Kopenhaga, unë jam vend punës për ju kalë zedrejt edhe jam, bada jam lëllë, po shu që kam miqë. Shumë i lëllë, se jo pak, po shumë i lëllë ti. Shumë i lëllë, po Allah i shola, Allah i shola të rumë të vje, Zot i shola të rumë njëra, bilo një mesu me bada të orje, Allah i të rujë. Amin, falender shumë. Edhe talosh zoti, edhe 700, 800 sot e isholla e njëra, 1000, 1500, 2000, Allah e talosh, 3000 isholla shkonë zatë. Falender shumë. Allah e talosh. Ska u shkruhe, qa u shkruhe me im fytë atë s'ka mënojnë. Qa u shkruhe me im fytë s'ka mënojnë atë. Ju që jeni kishë vëmë që në videon, falender shumë notën e mire vëmë.
Natën e mirë, faleminderit shumë prej teje, respekt nga fësia e zemrës teme, e familjes teme, faleminderit shumë prej teje. Alloj të rujtë të vjerë, bravo të kërë se su ta morë e nëmnin t'ju kërkosh. Sko shonës me ta morë e nëmnin tëndë. Përndeshëm. Hajde, për të mirë.